Zoti Basha, faleminderit për mundësinë e kësaj interviste. Sot Partia Demokratike po kalon ndoshta momentin më kritik të jetës së saj. Kur morët vendimin për të lënë jashtë grupit parlamentar zotin Berisha, a kishit menduar se situata do të precipiton të deri në këtë pikë? Ajo që ka ndodhur me shpallin non grata Sali Berishës nga Departamenti Shtetit, ishte pa diskutim një goditje rënd për Partinë Demokratike. Është lider historik me një kontribut 30 vjeçar në jetën e Partisë Demokratike, me dritë jetë e veta pa diskutim. Por konteksti në cilin kjo ndodhi, kërkonte një vendimarrje. Dhe vendimarrja ishte fare e qartë. O do të zgjidhnim një standard të vendosur tashmë nga Partia Demokratike, ku asnjëherë pavarësisht prej kërkesës tonë për transparencë, pavarësisht prej qëndrimeve tona sa i takon pjesës pozitive të trashëgimisë së zotit Berisha, asnjëherë nuk kemi mbajtur qëndrimin dy fishta, pra të merrim qëndrimin dhe vendimin që mora për të qëndruar si një forcë pro-perëndimore, pro-amerikane, siç kemi lindur, siç do të vazhdojmë, ose të vendoseshim në pozita kundërshtie me aleatin ton strategjik. Pas kësaj, ka pasur disa zhvillime. Zhvillimi i parë, për fat të keq, është që në kundërshtim me zotimin e tij publik, Sali Berisha jo vetëm që e përfshiu Partinë Demokratike dhe grupin parlamentar në këtë betejë që e konsideroj personale, por e ka kthyer këtë betejë personale në një betejë brenda llojit, me një stil linçus të tim personal dhe të një grupi të ngushtë njerëzish të tij që veprojnë sa në sytë publikut dhe sa në ilegalitet, figura të dyshimta, të cilat disa prej tyre vijnë nga jashtë Shqipërisë, që pretendojnë se janë ata që nuk janë, të cilët përdorin një gjuhë linçuese, përdorin gënjeshtrën, spekulimin, për të fshehur një të vërtetë thjeshtë. Sali Berisha është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk kemi thjesht detyrimin statutor, po kemi përgjegjësinë politike para demokratëve dhe para shqiptarëve, për cilat kemi marrë këto vendime dhe jemi gati të marrim çdo vendim tjetër në të mirë demokratëve dhe në të mirë vendit. Megjithatë, zoti Basha, fillimisht kur u bë publik vendimi i Departamentit Amerikan të Shtetit, ju shprehët i keqardhur. Më pas kur mori vendimin për ta lënë jashtë grupit parlamentar mbështetët sërish kërkesën e tij për transparencë. A mendoni se ky ka qenë një vendim i merituar për zotin Berisha? Unë nuk e komentoj vendimin e qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk e kam komentuar as kur shpallur, nuk e kam komentuar as në takimet e konsultimet me forumet drejtuese të Partisë Demokratike, nuk e kam komentuar në media dhe nuk kam ndërmend ta komentoj as sot. Realiteti është që ne përballemi me këtë vendim. Dhe ky vendim nuk vjen nga dikush, vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partneri strategjik i Shqipërisë, partneri strategjik i Partisë Demokratike. Ndaj hapat që janë hedhur, janë në përputhje me identitetin politik të Partisë Demokratike si një parti pro-perëndimore, si një parti pro-euroatlantike, si një parti pro-amerikane. Pa pikë diskutimi për fillimit kam kërkuar transparencë dhe vazhdoj të mbështes kërkesën për transparencë. Por kjo nuk mund të paralizoj Partinë Demokratike në misionin që është më jetik se kur, që është përballja me regjimin e Edi Ramës. Zoti Basha, historikisht Shqipëria ka vuajtur nga të paturit në krye figura të forta. Edhe sot 30 vjet pas ndryshimit të sistemit, Partia Demokratike ende vërtitet rreth emrit të Sali Berishës. Para 8 vitesh kur ju morë drejtimin e Partisë Demokratike u patë si një figurë jo vetëm e re, por dhe moderne. Megjithatë, janë të shumtë ata që në këto 8 vite kanë parë te ju një njerëz që keni vepruar në hijen e zotit Berisha. A fillon tani për ju sprova e vërtet në krye të Partisë Demokratike? Unë kam kaluar shumë sprova këto 8 vite në krah demokratëve dhe demokratët në krahun tim. Betejat tona kanë qenë betejat parimore. Kanë qenë betejat në kuptimin e ngusht për avantaj politik. Pa diskutim, protagonizmi i zotit Berisha, dukshëm kësa radhe edhe për mua në këto 2 muaj, por dukshëm për një kohë gjatë, është perceptuar nga publiku i gjërë. Edhe nga jo pjesë e publikut që është e rëndësishme
si vendimarrës me votë, si një dualizëm në vendimarrje. Vendimarrjet e Partisë Demokratike ka qenë të gjitha vendimarrje kolegjale, por në kundërshtim atë që thuat sot, një pjesë e mirë e këtyre vendimarrjeve janë kërkuar me ngulm publikisht dhe si rregull duke i paraprirë dhe duke ju mbivendosur edhe forumeve të Partisë Demokratike, të gjithë forumeve nganjëherë edhe vetë kryetarit të Partisë Demokratike. Kjo sigurisht nuk është as shfaqsim, por është një reflektim nga ana ime. Ju gjatë 8 viteve keni provuar pothuajse të gjitha llojet e formave të të bërit opozit. Deri dhe në ato më ekstremet. A jeni penduar sot për bojkotin e zgjedhjeve vendore dhe djegjen e mandateve? Reflektimi për çdo vendim, qoftë ato që sjellin pasoja të dëshiruara, qoftë ato që nuk sjellin pasojat e pritura, duhet jetë pjesë e çdo politikanit të pjekur dhe të matur. Dhe pa diskutim, edhe unë kam reflektimet e mia. Për një gjë nuk kam pendes dhe nuk do të kem pendes kur. Regjime antidemokratike, autokratike, që zhbëjnë themelet e bashkëtesës demokratike, që shkatrojnë zgjedhjet, që sjellin krimin politik, që shkatrojnë një investim perëndimor siç është reforma në drejtësi, e cila sot është një godinë boshe, që nuk ka arritur akoma të prodhoj një vendim domethënës për shqiptarët, nuk ka akoma arritur të çojë një politikan të korruptuar apo një bos të krimit të organizuar prapa hekurave. Betejë për dinjitetin dhe drejta dhe liritë themelore të qytetarëve, betejë për lirinë e medias, betejë për lirinë e pronës, betejë për të përdjekurit, betejë për mirëqenien e shqiptarëve, betejë për të ardhmen e të rinjve ndaj një regjimi që të gjitha këto i sakrifikon për hir të pushtetit personal të Edi Ramës dhe një grushti njerëzish, kriminel dhe oligark me cilat e ka kapur dhe e mban pushtetin, për këtë nuk pendohem kur, për kundrazi, për ju them që jam i vendosur ta intensifikojmë me të gjitha format dhe mënyrat, brenda dhe jashtë parlamentit. Dhe keqardhja vetme që kam është që në këto 2 muaj ndërkohë që ne kemi bërë këtë, Edi Rama ka gjetur një tubë oksigjeni tek veprimet e papërgjegjshme të Sali Berishës, cilit i ka vënë në dispozicion të njëjtët kriminal me cilat ne u përballëm 25 prill, dhe që sot, papritur, i shohim të aktivizuar në përpjekjen Edi Ramës dhe në veprimet e Sali Berishës për të përçarë Partinë Demokratike. Nuk do të jo dalim. As njëri, as tjetri, as në një i tretë. Partia Demokratike me 18 vjetorë do të mbaj kuvendin e kombëtar si një kuvend bashkimi, por mbi gjitha si një kuvend vendosmërie. Për të shpalosur edhe njëherë para shqiptarëve si qishte, ditën e parë apo javët e para kur u themelua. Zoti Pasha, ju sa po thatë që kuvendi 18 vjetorë do jetë ai bashkimit, ndërkohë që Zoti Berisha dhe mbështetësit e tij kanë paralajmëruar kuvend, ju e quani miting me 11 vjetor. A nuk duket se ka një kontradikt në faktin që ju flisni për një kuvend bashkimi, ndërkohë që nga ana tjetër ju keni paralajmëruar ndëshkime të ashpra sipas statutit për ata që nuk do të zbatojnë vendimet e kryesisë. Pra, nga njëra kemi thirrje për bashkim, nga ana tjetër paralajmërim për përjashtime, ndoshta siç parashikohet nga statuti. Sikur nuk shkojnë bashkë. Shkojnë dhe në fakt është e njëjta logjikë. Ne jemi një shtëpi njerëzish të lirë, ku respektohet mendimi ndryshe, por me një mision të përcaktuar qartë. Kur dikush brenda shtëpisë e konsideron veten mbi të tjerët, i bie me shkelmë rregullave, i bie me shkelmë sakrificës demokratëve për interesat e veta, pa diskutim që rregullat e shtëpisë, në këtë rast statuti, do zbatohen. Nuk mund thot as Sali Berisha as kusht tjetër që janë mbi rregullat, që janë mbi çdo antar tjetër të Partisë Demokratike, dhe që kur vjen puna për hallën tim, interesat e mia, statuti nuk vlen dhe unë shpik rregulla çdo ditë dhe i ndryshoj ato çdo ditë, sepse ky do të ishte fundi i Partisë Demokratike si një familje politike. Ndaj 18 dhjetori është ditë e bashkimit, ndaj 18 dhjetori është ditë e rikonfirmimit Partisë Demokratike si një parti tashmë e gatshme për të përballur në mënyrë moderne me sfidat që ka përpara. Për të përballur si një parti politike me vizion për ta nxjerrë Shqipërinë nga kriza, që nuk i shërben vetes vet, por do i shërbejë çdo shqiptari. Është pikërisht ajo që duhet bërë përballë kërcënimit për përçarje që vjen nga interesat e një individi të shpallur non grata nga aleati ynë strategjik. Përçarja është thjesht një kërcënim apo një mundësi gati-gati e përshtatshme? Për ju në këtë situatë? Jo, në mënyrë absolute unë gjykoj se demokratët e sakrificës, demokratët e idealeve, janë të vetëdijshëm
edhe për ato që kemi bërë bashk në të mirë të shqiptarve. Që nga rrëzimi komunizmit, futja NATO, heqja e vizave, ndërtimi infrastrukturës moderne, kontributi për çështjet kombëtare në veçanti për pavarësinë e Kosovës, por janë vetëdijshëm edhe për defektet, mangësitë dhe borxhet që kemi shqiptarëve. Pra ne kemi një identitet politik për cilin jemi krenar, por ne kemi po kështu një stok gabimesh për cilin kemi folur pak ose as pak. Zoti Bashkëdhënë, një pyetje të fundit. Pak më parë në parlament folët për atë që quhet të trekëndshi Bermudave, trekëndshi të keqes. Ku përfshit zotin Rama, zotin Berisha, por dhe presidentin Meta. Çfarë ka ndodhur mes jush dhe presidentit Meta, sepse deri më tani nuk ju kishim dëgjuar të shprehni kundërshti për veprimet e tij, madje ju keni mbështetur dhe veprimet që ai ka ndërmarrë. Jo, nuk ka qenë presidenti Meta i përfshirë në trekëndshin e Bermudës, ndaj presidentit dhe qëndrimeve të tij të drejta në raport me kushtetutën, ne kemi pajtur qëndrime të qarta mbështetëse, madje më shumë se LSI-ja, ka qenë Ilir Meta pjesë. Personi Ilir Meta, i cili, nëse më pyesni, dy javët e fundit fushatës, ka qenë aseti më i madh i Edi Ramës. Shkatrusi fushatës në bindjetime të LSI-s, në veçanti në disa zona elektorale, nga Vlora në Elbasan, dhe në veçanti në javën e fundit me qëndrimet e tij, ka çuar ujë tek mundhiri i Edi Ramës. Pra, kur përmend trekëndshin e Bermudës, përmend personin Ilir Meta, politikanin Ilir Meta, dhe jo institucionin e presidentit, cilit i kemi dalë në krah sa herë ka qenë në krah të kushtetutës. Zoti Basha, ju faleminderit për këtë intervistë.